Jemi kthyer në pjesën e parë të emisionit e paralajmërova të dashurme që kemi disa të ftuar, do të flasim tema të ndryshme sot, por që në pjesën e parë do të flasim për sëmundjet endokrinologjike tek femrat me doktoreshën Merita Emini Sadiku, drejtoreshe klinikës endokrinologjike në Qukuk. Mirëseerdhe, doktoreshë. Mirë se gjej, Saranda. Faleminderit shumë që ke nda kohë për Edhe shkak për ngarkesës që juve. keni edhe pozite, sepse me siguri tash është edhe më ngarku në agjenda ditore Po, juaj. ashtu është. Unë gjej rastin ju falenderu për Knaci. ftesën. Çdo herë knaci. E thash që do të flasim për sëmundjet endokrinologjike te femrat, megjithëse është një temë shumë e gjanë dhe ka sëmundje të shumta, do të mundohemi të ndalemi te disa më specifike që ju bjen edhe më shumë me trajtu rase të pacientëve, qoftë në klinikën e QKK apo edhe qoftë në ordinancën tuaj private. Cilat janë ato sëmundjet endokrinologjike më të shpeshta te femrat, doktoresh? Po, ne këte shohim faktikisht praktikën e përgjithshme që janë disa sëmundje endokrinologjike që kapin më shumë femrat. Si për shembull, tek qendra tiroide janë disa sëmundje të cilat ne i trajtojmë, po më të shpeshtat janë hipotireozat. Sidomos me origjinë autoimune apo tiroiditi krane Hashimoto, dominant tek femra, do më thonë diku 3-4 herë ma shumë se sa te meshkujt. Njëjt është edhe për hipertiroza, po dalimi nuk është edhe aq i madh sa për hipotiroza. Pastaj ekzistojnë sëmundje të cilat i prekin vetëm femrat, siç është për shembull menopauza, është edhe andropauza, po nuk është aq e theksuar sa është tek femrat. Kjo do të thotë në kohën kur ato nuk vazhdojnë të jenë më reproduktive dhe vezoret e tyre më nuk kanë ovulacionin ose aftësinë për të mbetur shtatzan. E kjo është në periudhën pas moshës 45, 47, apo mundet ashtu gjenetikisht me qenë edhe ma e vonshme 55, apo edhe diku 60 vjeç, krejt varet nga gjenetika të cilën e trashëgojnë familje. Pastaj sëmundje tjera janë hiperprolaktinemit, është një hormon shumë i veçantë i cili rritet tek këto sëmundje, a sekretohet kryesisht në hipofiz, ju kryesisht po aty faktikisht e ka vendin e sekretimit, edhe në të dy gjinit sekretohet, bile shpesh e bëjmë si pyetje provokative me student kur i themi se a është hormoni prolaktinas i rritur edhe tek meshkujt. Disa mundën me rane këtë gratë, kë po është hormon që është në të dy gjinit, dhe asocion me rritjen e gjinjve ose ardhjen e qumshtit tek gratë në laktacion. Pra ndaj edhe këtu ndodh ajo habia te studentët, po është patologji që kap edhe Edhe meshkujt meshkujt dhe edhe femrat. paraqet shumë probleme, për shembull uljen e libidos, disfunksion erektil apo pamundësinë për të pasur një marrëdhënie të shëndosh seksuale apo rrënjen e fuqisë muskulare tek meshkujt, uljen e disponimit, rrjedhjen e gjinjve. Edhe tek meshkujt, edhe mundet me qenë edhe me gjinekomastia, po rritje pak të gjinjve. Dërsa te femrat problemi është më i madh, më dominus, më e shpesht, është hiperprolaktinemia. Simptomat mujnë me qëndru afërsisht të ngjajshme, por problemi është sepse ato preken në atë aksin e mundësis për të mbetur shtatë zanë, që regulohet ovulacioni. Faktikisht, ajo mundësia, apo përqindja e të mbetur i qëta zonë është shumë ma e pak të se ma e vogël, sepse ndodhë një frenim në mes hormoneve në hipofiz, cilat kujdesen për të pas ovulacion. Për shembul, hormoni luteinizus edhe folikulostimulus frenohen nga një sekretimi madhe i prolaktinas. A trajtohet kjo? Po sigurisht, trajtohet dhe ajo është e mira që mjafton mu diagnostiku shpejt edhe mu trajtu. Krejt sëmundjet endokrinologjike e kanë këtë anën logjike diagnostikimit. Për shumicën prej mjekve, për shembull, për gjithshëm, endokrina duket se është një diapazon ose një fushë e madhe e pasqidhur,
po që mjaftojnë rastet fillimisht me dyshu për to edhe me i referu tek endokrinologu, pastaj zgjidhja është shumë e lehtë, edhe na si klinicist kënaqemi kur përgjigja arrihet shumë shpejt edhe simptomat fillojnë me u largu edhe me arritin ato çka dojmë, për shembull një shtatzani e shpejt, një disponim më i mirë i pacientit, rregullimi i ciklit, që rregullimi i ciklit e kanë problem, po, faktikisht një komoditet shumë më i madh i jetuarit shëndetshëm. Po, sepse hormonet dinë me bën mrekulli, edhe për keq edhe për mirë. Po. Ajo substanca të cilat sekretohen nga gjendrat e veçanta në organizëm, dalin gjak dhe japin manifestime të ndryshme klinike varësisht se çka prekin prej sistemeve. Për shembull, nëse dominante gjandra tiroide, sekretimi i madh i hormoneve të tiroides, kemi me pas një punë të zemrës më të shpejtuar, një puls, një tension më të lartë, humbje peshe për shkak të rritjes metabolizmit, flokët më të yndyrosura, më nervoz. Dhe më thonë, është një efekt i hormonit në mënyrë sistemike. Si që regulem që ndonë. Si që regulem, si një substancë që në qarkullon me gjak gjithka dhe jep efektin në sistemet të ndryshme. Kur nuk ka hormone, për shembull, kur jemi të tiroidja, gjithshka është më nga dalshme, gjithshka funksionan më nga dale, shpesh pacientat, sidomos moshat e shtyra me hipotireoz, përfundojnë me vite, ose të kardiologu, ose të ndonjë mjek, psikiatr, ose psikolog, tash varsisht ku janë dhe sa munden ata mi diferencu edhe me qute endokrinologu, po që në endokrinologia ka nevoj ende shumë, do shta dhe për shumë vite tjera, për promovim, për me folë sa ma shumë për këto smundje, sepse janë jashtë zakonisht shpesht. Me gjithë se viteve të fundit mund të themi edhe nga emisione, nga kre tema që kemi trajtu, mund të themi që është ngrit vetësimi shqiptarve, diagnostikimi është më i lartë, jo që me herët s'ka pas smundje, por që tash është vetësu, edhe po e them kështu pak edhe kolegët mjekët për gjithë shumë që janë mjekë familjarën, vetësu me i orientu pacientat tek endokrinologu, se shpesh i kanë orientu në është edhe gabim her pasire. Sa randa ti ki shumë përvoj se ke pas shumë mjek në emisionet e tua, edhe unë shumicën i kom pa, edhe kom pa angazhimin tëndë. Vashtu ka dhe disa kolegë, do me thonë tjerë, edhe të televizioneve, tjera që i kanë dhonë rëndësi, edhe është fakt që numri, një pjesë që është shtu, është merit edhe e medjave. Pas ta jana tjetër, ne kemi populatën shumë tre. Ata, kur dë vinë, se kryesisht të rinjë janë ata që i kërkojnë shërbime të endokrinologu, është edhe pjesa e diabetit e smundjeve tjera kronike që janë mosha më të shtyra, po këto për shembull, qoftë hipofiza, qoftë gjandra tiroide, organet reproduktive, testiset, smundjet e testiseve ose të vezorave, janë kryesisht të ri, në moshën kur ende nuk kanë fëmi edhe kërkojnë zgjidhje. Janë ata të cilët hynë ledzojnë edhe vinë të përgaditur edhe habitësh së sa kalon një biseda që e këndshme kur të pysim për simptomat cilat kanë ledzua i kam apo si kam edhe një gjys diagnostikimi edhe ka prej pacientave që e bëjnë vetë. Pra ndaj është rritë numri sepse është rritë vetëdijësime. Nuk isha thonë që ka ndodhë diçka edhe po dalin pa. Mundet me qenë edhe një faktor tjetër që jom të bindë dita më ditës edhe problemi jodit. Sa i përket tiroides, këto më ka shti ma shumë, më ka intrigu me mendu edhe për vendin ton, që nuk flitet, do më thënë, edhe aqë sa duhet për rëndësine jodit një, edhe dyta për shembol preparatet cilat thuhet që kanë jod, në një studim që kove të fundit be mujnë e kaluar, në Amerikë thoshte se diku 40% dhe suplementeve të cilat mendohet që i marin gratë në shtatzani, ose njerëzit që ka nevoj, nuk është përmbajtja jodit atë sa shkrun. E kjo, pastaj është shqetësu komuniteti endokrinologve dhe jonë fillu më marë masa dhe me pa që vërteta ka edhe jodin sa e marim edhe me ushqime dhe suplementa është. Sepse problemi është tek shtatzanat sidomos, të cilat e rriti një bebe, jodi është shumë i rëndësishëm.
qoftë për zhvillimin e trurit, për inteligjencën e fëmijëve, të cilët embrionit, të cilët shkrijohet, edhe të nënës. Vetëm në shtatë zani diku dy fishohet nevoja për jod. Ne kemi nevojë çdo ditë marrim 150 mikrogram në ditë jod. Në cilat ushqime ku gjendet jodi më shumë? Jodi gjendet në kripën e kuzhinës. Po, kripa e kuzhinës është jodizuar, është standard shtetëror jodizimi. Edhe ka institucione, agjencione të ushqimit të cilat besoj e kontrollojnë. Mirë po, nuk është keq ndoshta edhe me marë si iniciativë ose me pas iniciativa të reja mostra me kërku, për derisa e bërë një vend shumë i zhvillum edhe inspekton në përbajtjen e jodit me qenë edhe për Kosovë, qoftë në kuadrët një ulëmtimi ose me kontrolua e keme ajo. Ne shuemi si popull inteligent, po ndoshta jo në dhe disa problemet që duhet me i po auskripa, si duhet ajo. Unë shumë shpesh e tham që jemi pak shtu shkojmë me tufën nga çka thuhet dhe bëjmë gjithë edhe ka qenë disa vite edhe po vazhdon me qenë shumë hapi ndjekur kripa i malajeve me gjithë ajo ka shumë pak jod. Po, ose, shumë ka qenë in ose që e përdori kripën e i malajeve, po në fakt që nuk e kemi shikua asë njerë për mbajtjen e jodit. Ashtu është ka ma pak se kësa kripa kuzhinës duket e mirë, për, do më thonë, është edhe pjesë dhe qofte. Nuk është e pashëndeshme, por nuk ka jod të mjaftushëm. Mirëmbajtjen e trupit e krejt me krip, po që nuk është ma e preferu me sësa e kuzhinës ashtu është. Pipa barë, po mendoj. Pikrisht për këto problemet të hormonëve që janë të shumëta dhe që ka një rëndësit veçantë në organizmin e njeriu, të sidomos të femrat me që po flasim, para pak ditëve në Milano keni qenë bashkë me shumë endokrinolog edhe nga vendet tjera dhe nëse zgaboj këtë vetë është vendosur viti i parë i ditës botërore që do të shënohet tash etutjes dita e hormoneve. E hormoneve është do vetë me 21 maj. Më thonë që po 23 maj. Po ashtu është Saranda shumë mirë që e përmendë, na ishim diku 10 endokrinolog në Milano në Kongresin Evropian të Endokrinologjisë, ishte era e parë që shkojmë në mënyrë të organizuar, ka pas që kemë shku në mënyrë individuale më herët, po kësaj here diku 10 endokrinolog kemi qenë prej Kosovës, edhe kemi pas fatin me ndëgju të rejat e fundit në shkencë sa i përket endokrinologjisë. Edhe gjithashtu ishim pjesë e inaugurimit për herë të parë dhe ditës evropiane të hormoneve, pse është caktu sigurisht për mi dhonë rëndësi edhe ma shumë hormoneve, pra nuk kemi edhe na veç vend i jonë që është novacion problemet endokrinologjike që vinë e zbulohen dita ditës, po është edhe për tërë Evropën. Edhe për vitaminën D që është një prej hormoneve, konsiderohet hormon edhe pse emrin e ka vitamin, është problem e që ne e trajtojmë, nuk është novacion vetëm për Kosovë, po është edhe për krejt Evropën edhe botën, sepse efektet e saj dita më ditë po shije, ne shojmë edhe raporte me kolegë që vitaminën D rekomandojnë neurologët, dermatologët, mjekët familjar, endokrinolog, pra të gjithë. Si të mos tash në periudën e Covidit. Shumë, sepse ka qenë pjesë e protokollit trajtimit, po duhet të them se problemet hormonale, jo novacion në krejtë botën, do me thënë. Nuk është vetëm për ne. Mirë po, patologjit normalisht që zbulohen edhe shien efektet e tyre ose mënyrat e reja të trajtimit, mënyrë që edhe diagnostikimit, sigurisht. Smundjet e hormoneve, ta themi kështu, hormonale, po. Përveç që mund t'jenë gjenetike, a ka diçka që ne i shkaktojmë nga mënyra se si jetojmë? Ashtu është, do më thënë, si zanafil e tëre, për shembol, po e zajmë tiroiditi kronika Hashimoto që është shumë i përhapur, e ka një bazë genetike, mirë po faktor tjerë ambiental janë ata të cilet e qesin pa. Fillem qoftë ndo një problem emocional, një stres shumë i madh, qoftë një infekcion viral ose bakterial i cili e qëtë në pa këtë bazën genetike edhe e shprej maherët si sa ndoshta që kishë me qenë mas disa viteve. Sëpse ne kemi për shumë të tiroiditi Hashimoto, në ultraza e shoj me ka nanën ose babajnë me smundje kronike, nuk ka fëmiu, po mas disa viteve mundot me pas në do një shenjë, se i kemi për shumë me vite pacientët. Po, mirë po hormonet i ka shumë mirë, po predispozita është aty ndryshime në tiroide janë, edhe ne këta pacienta i kemi në nënvëshkem.
jo gjdo tiroidit kronik ka me zhvillu hipotireozën, gjasat okay. janë shumë të mdhaja për me zhvillu, por, jo... por ka dhe për shumë suplementet cilat e pengoj një, një patologi autoimune cila mund të zhvillohë drejt uljes funksionit të tiroides. Po, po ndërkohë përveç kësaj që mënyrë faktor që shkaktojnë që e përmende ose që e shfaqin më herët se sa parashikohet, a ka fazat zhvillimit nëse lajmërohemi herët dhe trajtohet më lehtë? Shumë mirë, se... po. Ashtu është, edhe kjo është ajo që shtohet numri, sepse vendisimi është rrit, që gjendet krejt në fazat e para, hershme, ose për shembull vjen, është qift që dojnë me mbet, dojnë me pasmi, me planifiku shtatzanin, edhe ginekologu e qon për një TSH shumë lehtë e rritur, edhe pastaj ne i kërkojmë antitrupat, gjendet antitrupat pak më të rritur, fillojmë mjekimin më herët, jo me hormone, po me suplemente, edhe ajo situatë mbetet aty ku është. Thonë, ose me gjasa shumë të vogla për të zhvillu. Këto kryesisht, nëse, po, po. Po kryesisht të smundjet hormonale trajtohen të gjitha. Trajtohen, ka trajtime të ndryshme, kryesisht kronike. Po shumë për tyne janë edhe kronike që duhet kretë po, jetën. Disa për shambull që e përmenda hiperprolaktinemin, ka, ndoshta shko një vjetë, dy ose tri që ne mjekojmë. Arrihet një shtatzani, nuk ka ndonjë simptom tjetër, dhimbje koke, tumori arrin më zvoglu, edhe mbetemi në atë stad. Nuk okay. i nxjerr probleme për shembull në jetën e përditshme. Mundet me pas aty, po s'ka nevojë për trajtim, se është arrit një qëllim për të cilën pacienti ka ardhur. Ka smundje për shembull diabetin, ne kemi smundje kronike, gjatë tan jetës. Mirë po është, nëse zbulohet herët, për shembull mosha treja, vin pacienta me 20 glikemin. Minimal, menaxhohet me aktivitet fizik edhe me ushqim ekstra mirë. Shumë mujnë me pas, pas taj pas një muj, dy muj, glikemin 5-6, nivelin e insulinës normale, edhe vjen ndoshta 2 vite, 3 vite fare nuk i apim trajtim. Po, po. E po i kemi në menaxhim. Kjo quhet një remision i diabetit, jo të shërimi plot për periudën, po që me një rezik të madhë në qofse ata anojnë ose e prishin këtë stil të jetës të tëra, atërë do të trajtim. Do të me marë barna për mi ndihmu mu trajtu si duhet diabeti. Oh. Kur jam fazat e avancuara, për shembull, atëre do të mi plani, mi pa më herët komplikimet, mi trajtu, edhe faktikisht mi ndihmu pacientën me jetu në mënyrë më komode, me smundjen e tyre, po që është gjatë të rjetës. Ose me që e përmendet disa herë pak me herët Hashimoton, është shumë e shprehur edhe ka shumë pacient, po besoj që edhe ju në klinikë edhe në ordinancën tuaj diagnostikoni çdo ditë më shumë që lajmërohen me këtë smundje që janë vetdisu dhe po kërkojnë ndihmë. A është kronike? A i kanë të njëjtën? Është kronike, ashtu siç është edhe emri. Mirë, po jo domosdoshmë duhet trajtim. Do më thonë, është si kronike ne... Mund të rajtohet pa trajtim? mund të konsiderojmë tiroidit kronik, po që është e pa nevojshme për momentin terapia. Qoftë me suplemente me selen, ose me minerale tjera, ose me vitamin D, e ka të pa nevojshme trajtimin për momentin. Në qoftë se antitrupat jonë stabil, nuk ka ndryshime ultrasonografike, nuk ka faktor tjerë të rrezikut apo ndonjë smundje tjetër autoimune, për shembull bashkë me tiroidit kronik, ndonjë vitiligo që është problem më shumë i dermatologjisë, atëre ose problem gastrointestinal siç është celiakia, se zakonisht këto smundje autoimune mujnë me shku bashkë. Atëre e kemi nën qetësi, ose i themi mund dëshmohen mas 6 muajve ose mbas 1 viti, sepse problemi është krejt stabil. Edhe pacienti e din që është me tiroidit kronik, po që nuk ka nevoj për trajtim. Me që smundjet hormonale shpesh lidhen me smundjet tjera, qofshin ato kronike apo dhe simptoma tjera që na japin, a ndodh kjo sepse smundjet hormonale na shkaktojnë apo na dëmtojnë një organizëm tjetër, apo ka ndarë smundjet hormonale si pasojë smundjet të organizmit nga organet tjetër? Po, shumë interesante, për shembull, ka smundje hormonale të cilat janë tipike hormonale, qoftë me tiroide, qoftë me vezorë ose në hipofiz, po që japin probleme tjera sistemike dhe thash ajo ndodhë që shkojnë për shkakun të kardiologu, qoftë për pulsin e rritur, qoftë për tensionin e lartë, qoftë me ndryshime, aritmime, ne koshiet, për shkakun likid rrëth zemrës, krejt problemi i ka qenë të tiroidja. Edhe faktikisht në këtë rast kemi pasoj smundjet kardiake nga një problem hormonal. Si të fillon trajtimi hormonal, të gjitha tjerat
Hiqen, nuk ka më smundje, nuk përdor më preparate kardiake, nuk përdor për shembull terapi për ose ndonjë terapi për ulje të peshës nëse është hipotiroz, ose nuk merr vitamina që ka humbur pesh nëse ka qenë hipertiroz. Ose për shembull te neurologu munden pacientat me shkumë për dhimbje të madhe të kokës. Ajo mundet me qenje hiperprolaktinemi, një tumor në hipofiz, i cili pasi trajtohet fillon më zvoglu, nëse është makroadenom, ne e qojmë në kirurgji, hiqet edhe pacienti është i shërum për ta njetëm. Krejt varet, do më thonë, diagnostikimi i hershëm i smundjeve endokrinologike, po kryesisht, do më thonë, kanë pasoja sistemike tjera, është problemi hormonal. A mundet me ndodhë edhe ndonjë problem, për shembol, smundje tjera që mundet me qregullu, por prekja hormoneve masni është pak dytësore, është ma e letë u menagju. Tek e hormoneve është tipike, hormonale, duhet më trajtu ashtu si që rekomandon endokrinologu. Me që përmende këtë pjesën e tumorit dhe kokdhembjes që e lidhe, sepse është shumë shprehun që në Kosovë, si do mos, duke marë parasysh në farmaci, mund të marim shumicën prej barnave dhe parecet mjekut, e si do mos hapat për kokdhembje miren, si harë që shpiz, do më thonë në soha zaditore. Përveç kokdhembjes, qëfar simptomat i të rjep? Ky lloj tumori që e përmendë? Mundet me dhonë probleme dhe në shikim, për shembull diplopi, dyfishim i pamjes, dhimbja për shembull mundet me qenë shumë tipike në orbitat e syve, mundet me pas më shoqëru edhe me ndonjë problem me flok, problem me lëkur, gjatë kohës që ka dhimbje të kokës, me çrregullimet menstruacioneve, kritë që ka prekin hormonet, me probleme me shtatzani, me qëgullime tjera metabolike, qoftë në ullje nëse rritjen e peshës, me nëzetësi e trupit. Këto munden me qenë shoqëruset të një kokë dhëmbje, ose për shemull me ndryshu në mënyrë drastike pesha, janë tumoret e hipofizës që shoqëruan me rritje të acë të hës ndryshe e qurëni morbis Cushing, është mes trurit, është sa një kokër e bizeles, përshon diku 50 mg, po që funksioni është jashtë zakonshëm sepse i sekreton hormonet stimuluse për krejt trupin. Kur ishat e morbus Cushing që gjendet tumor në hipofiz, këta pacient ndryshojnë mënyrë drastike pamjen. Ne e quim facies lunata me ajtje ftyrën e kansit të rumbullakët, gjymëtyrët e poshtë me shumë të hola, e barkun shumë të fryrë, e është një komplet një qëregullim i pamjes, ose me stri e anash, jënë smundje të rralla, po që shumë shpejt trajtojnë, ata ndryshojnë mënyrë drastike pas operimet. E se diagnostikohet dhe të reshtë? Tek ne, duke e matur acet të hënë dhe kortizolin. Pas taj ne referojmë të kirurgu për operem. Më thonë, është smundje Cushing edhe dhe më thonë, kur prek edhe mbivëshkoren edhe hipofizën. Vetëm lokalizimi ndryshon, manifestimi klinik është pëthujse i njejtë. Jënë dy të more të ndryshme, të dyja sekretohen, manifestohen me rritje të kortizolit. Një hormon shumë i rëndësishëm. Sa është dhira normali e kortizolit? Për shembull, kortizoli ndryshon mëngjes edhe ndryshon mbasditën. Mëngjes mundet me qenë deri 600, varësisht prej 635, varësisht prej... Normalja. Po, normalja, mbasditë është pak më i ulët, ndryshon. Edhe po ashtu bashkë duhet me qenë edhe stimulusi, acë të hëja, diku deri të 60, 63-4. Qka ndodhë për mi këte, atër duhet me ullumtu këto dy gjandra shumë të rëndësishme. Po, ta zëmë nëse një pacient vjen për analiza rutinore, që do të ishte mrekulli të kishin këtë rutin edhe këtë shpërit gjithë, edhe të moshuarit edhe trinjt edhe fëmit, qka kërkohet për një diagnostikim ose një shikim të smundjeve hormonale nëse janë mira po jo?
kryesisht cila është ajo, edhe pse nëse s'ka ndonjë simptom, po vin për me hik marrakun që thënë. E tash aty është kur vin kështu edhe thonë unë du me bë statusin hormonal, thon veç nga dalë se statusi hormonal kushton jashtëzakonisht shumë. Apo. Duhet me ditë përpara është kërku kështu dhe është janë shumë disa gjerë, hormone hormonal, po. Janë bërë disa nga hormonet këto kryesore, po prap ne i selektojmë. Tash nëse pacienti ka simptoma për shndromit e simptomat dhe të këgjandra e cila mundet me qenë problematike, kërkojmë hormonet të cilat janë specifike. Po, për shkakun për tiroide, TSH3T4, nëse kemi të bëjmë me problemet me vezore, me ovulacion, i lypim hormonet stimuluese që duhen, janë të nevojshme për mu sekretu estrogeni dhe progesteroni, që përveç këtyre dyja na vynë edhe LH dhe FSH, pastaj në qofë se është mashkull, kërkohet edhe testosteroni, përveç LHFSH, në qofë se kemi probleme me mbivishkoren, që ju thash, kërkohet ACTH dhe kortizol, në është të për populatën këto smujnë mi mbajtën me, po për shemblë për një status të përgjeshëm, nuk duhet mi lypë krejt këto, në kur si kisha thonë mi lypë palidhje, mirë po mu përshëndru nëse kanë dyshime, sepse në analiza rutinore nuk hynë kuadër të analizave rutinore, gjithë kjo game hormoneve, sepse kushtojnë shumë, edhe zakonisht na nuk i rekomandojnë, varsisht prej moshës, qëpse është moshë për shemblë 25 vjetë e lartë, edhe ka një rezik sepse edhe shkruan screeningu i hershëm për diabet, atëre kërkojmë panelin që ka të bëjmë me metabolizmin, kryesisht me diabetin, shumë glikemin, një lipidogram, tremujorshi i sheqerit, ose një OGTT, kur reziku është për të pasë diabet, apo testi të tolerancës me glukozë. Për tiroide, mundet edhe mu lypë paneli për gjithshëm, nëse ka rezik edhe në familje, kërkojnë edhe antitrupat, por vetëm njëherë, edhe nëse dalin miru kry, po, nëse ndonjena prej antitrupave ka lëvizje, pastaj vetëm atë e kërkojmë. Kështu që bëjmë selektime shumë, nuk shkojmë të gjitha panelin e hormoneve, pikrisht për shkak se kushton shtrejta. Por nëse realizojmë një ultraz të tazëm të qafes, të tiroides, a mund të identifikohet ndonjë prej smundjeve hormonale pa analizat e gjakot ose të dyshohet? Sigurisht. Për shembull, vetëm me ultrazane mundemi me vrejtë këto smundjet e shpesht autoimune. Apo? Fare, pa pas simptoma, i vrejmë ndryshimet. Ose smundje kanceroze, për shembull, nodulare, mundemi shumë me i vrejtë ndryshimet me noduj, nëse janë të rrezikshëm me njëherë marim masat qoftë për biopsi, pas taj për operim, bashkë me patologun edhe me kirurgun e orëllës, dhe vendoset, trajtohet, bjen një ultrazaj, cili pastaj na udhëheq për procedura të mëtejme. Me që përflasim për disa analiza dhe disa metoda diagnostikuse të cilat thatë që kushtojnë dhe duhet të dim sakt qka përkërkojmë, por përkthejemi pak të pjesa e klinikës endokrinologike, me që jeni drejturisht në këtë klinikë, nga trajtimi krejt këtyre smundjeve dhe këtyre kërkesave për diagnostikim të këtyre smundjeve, a realizohen shëmica për tyre në klinikën tuaj? Kjo shumë e rëndësishme, shumë falënderit. Populata shpesh ka nevoj me kuptu që në QKU bëhet mos të mrekulli, po ndoshta edhe mrekulli në shumë profile. Po unë mendoj që nuk ka shumë promo. Ndoshta duhet një projekt i veçantë vetëm për puna që bëhet në QKU. Për shembull, në klinikën tonë, sa i përket smundjeve të tiroides që folëm mas shumëti dhe që mas diabetit është një prej problemeve kryesore, bëhem pothuajse të gjitha ekzaminimet. Mundem me thonë çka i takon klinikës endokrinologjisë, krejt. Do me thonë qysh nga diagnostikimi, trajtimi adekuat dhe referimi për në klinika tjera për më përfundu një smundje endokrinologjike. E këtu e kom fjallën për smundjet kanceroze ose tumoret benenje që dojnë dërhyre kirurgjike. A e vetëmja që nuk bëhet në QKU, jo në klinikën tonë, sepse nuk është në branshin tonë, është trajtimi me radiojod i kancerave të tiroides, që ne çdo herë ceki, kur ka ndonjë prononcim, po mungon, do më thonë mungon vetëm trajtimi me radiojod i sëmundjeve kanceroze, e cila, do më thonë, duhet të merret në njësi nukleare, nga kolegët e njësis nukleare, të cilët janë shumë të përgaditur dhe pa problem
E kishin dhonë, në qovë se kushtet i kishin, do më thënë, aty të voleqshme për dhënjen e këti medikamenti. Për ndryshe, në diagnostikim dhe trajtim të tiroides absolutisht nuk mungon. Në klinikën tonë e kemi kabinetin për ultrasonografi të gjendrës tiroide dhe qafës, si dhe bëhet në mënyrë shumë të shkëlqyshme, diagnostikimi citologjik i pacientve të cilët dyshohet për kancer të tiroides. Faktikisht ne e marim materialin, i përgadisim materialin në formë të plakave të qelqta dhe i dërgojmë në patologji që kemi një bashkëpunim shumë të mirë. Biletash pasmarjes këti pozitës së drejtorit kam takuar përfaqësues të klinikës të institutit të patologjisë dhe edhe ata do më thënë kanë qenë shumë të knaqur me shërbime tona, na gjithashtu me të tyret dhe kemi bisedu për rritjen e kvalitetit edhe ma shumë saj për këtë marje sa më shpejt rezultatit. Për ndryshë, absolutisht nuk është diskutu në punën të cilën e bëjnë, po për çështje logistike ma shumë. Shumë, mos me prit për një rezultat dyja, po për me prit pak ma shkurt. Me gjithë se i merë kohën e nevojshme? Do ko, po për shabëll, instituti i patologjisë nuk nga ka veç neve. Ka shumë klinikat të tjera të cilat ju qojnë preparate, janë stërë ngarkum për me këto realizimin e mostrë. Edhe, sigurisht rohem dhe akord, po përdu me thonë, absolutisht nuk mungan kur gjo në shërbime tona. Mos të flasë për sa janë të përgjegjë shumë mjekët. Më thënë, asë një ankes, ne nuk kemi për shambull që është kërku një ndim dhe nuk është dhonë nga mjekët e endokrinologjisë. Aty i kërë në gjdo moment, janë shumë të përshëndrum, janë shumë të motivum për me punu, janë kryesisht gjenerat e re, mu i me thonë një mesatare e moshës silet rrëth 20 vjeqë ndoshta, më përgjësi krejt, kështu që kolegët e me nuk e kom asë një problem me ta, na bashkë punojmë, bashkë kemi vazhdu me pas një bashkë punem të ndërsjel, në të mirë të pacientve. Po, nëse pacientet apo shtetare që përna ndëgjohen momentalisht dhe nuk e din shumë mirë si funksionan sistemi, qofti marje si një konsulte apo një vizite apo dhe të realizimit të metodave diagnostikuse të smundjeve të tila, tërgam mund vinë klinikë gjdo detë, ka orar të caktuar kur mund vizitohen, apo si funksionan kjo, doktore? Shiko, shërbimet e klinikës endokrinologjik janë të ndame në dy si me quajtë tipe, loje, shërbimi intra-hospitalor, ata të cilët kanë nevoj pacienta për trajtim të përditshëm dhe që shtrohen klinikë qoftë për një javë ose dhe dit, edhe pacienta që ne i shohim në ambulant. Në ambulant, që është një objekt tjetër atje tek drejtoria, i kemi dy zyre tonat për endokrinologji, për shkak se kemi numër shumë të madhë të pacientave, rrëdhe 12.000 vizita në vetë, jemi një ndër klinikat me numër të vizitave ma të madhe në QKUK, aty punojnë 4 endokrinolog në qdo ditë. Në më thonë, 2 endokrinolog punojnë prej orës 8 deri në 10 e gjysë, edhe prej 10 e gjysë deri në orën 1 e gjysë deri sa ka pacienta. Më thonë, shërbimi meret me termine, gjithshka është me termine, po për gjdo ditë kemi pacienta që vinë nga largë dhe na vjen keq mi këthy, edhe i qtim termine, ju bojmë termine dhe kryhet gjdo eksaminim. Aty trajtim është ambulator për rastet ftofta që nuk ka nevoj për trajtim. E kur jemi të këto raste, ne kemi shumë ashtu si që thash, dhe shumë pak hospitalizojmë shumë për tiroide, për hiperprolaktinemi, hospitalizimet janë shumë dvogla, sepse trajtohen krejt atë. Edhe për diabet gjithashtu, për rastet cilat i hospitalizojmë janë me komplikime kronike ose akute të diabetit, nëmbi 90% kështu i kemi, edhe rastet tjera endokrinologjike që janë pak matrala. E kemi, po, gjithashtu e kemi edhe repartin e gjysëm intenzivës, të cilën tani e kemi themelu, e kemi gjithashtu kabinetin për këmbë diabetike,
e kemi edhe kabinetin për edukim të pacientëve diabetik, po ashtu dhe si sale edukimit për mjekëteri, për takimet tona. Po, që... ndërkohë nga këto rastet e ftohta që i quajte, ka me siguri rastet të cilat vinë me simptoma ndaja dhe diagnostikohen me ndonjë smundje pak më të rëndë, ai i hospitalizoni pastaj. Kur dojnë ekzaminim pak më të thellë, për shembull kur kemi nevojë me pas një ekzaminim imazherik, qoftë rezonancë magnetike apo analiza dinamike hormonale, i hospitalizojnë pacientet, mënyrë që me arritë sa më mirë tek diagnostikimi, po. Anë qoftë se janë rastet që shumica në ashtu menagjohen aty për aty, që vinë me analiza dhe ne mund të japim një mendim tonin, atëre e krym aty në ambulant, nuk ka nevoj. A rastet cila dojnë hospitalizim e që ndoshta nuk na vynë për diagnostikim të matë thellë, edhe pse nuk ne e dim që ka ka dhe është i diagnostikum, aty po dënë trajtim ma të gjatë, ata veç me njëherë, për shembull është rasti për ketoacidoza. Ne do më thonë aty e diagnostikojmë një ketoacidoz, po që do në trajtim hospitalor, sepse jemi si qendër referente e trajtimit të komplikimeve akute të diabetit. Jënë rastet të cilat dojnë trajtim intenziv, prandaj edhe është hapë gjysëm intenziva të këne, ky shërbim për trajtim adekuat, sepse don trajtim me minuta, me orë t'jesh aty, sepse mundet edhe me vdek pacienti. Bashkë të më thonë në kuadrë të kësaj shërbimit gjysmë intenziv, është dhe i kemi edhe një, jemi pajisë edhe me një aparat të statusit acidobazik, ku tregon të dhëna më të detajuara të metabolizmit këtyre pacientve me komplikime, cilat hynë këto bikarbonatet, elektrolitet, pH e gjakut, shumë elemente tjera cilat janë referencë për trajtim intenziv. Doktore Ishme, që shërbimet janë pëthuaj se të gjitha dhe kapaciteti i dhënjës që shërbimeve është i qëndrueshëm, sa është kapaciteti i hospitalizimit, sa mund të mbulohen, a keni, a është dëgjo... Kemi kapacitet, gjithmonë, do më thonë, hapsirat i kemi të mirat, mjaftushme në krasi me klinikat e tjera, nuk kemi keq me numrin e shtretërve, jemi shumë mirë, nuk kemi pas ndo një ngarkes që me pas pacienta me lëshu maherët përshka ndodhë rralla, jo, sepse me na gjohën rastet mirë, edhe asë njëherë nuk kemi pas ndo një problem të tilë deri tashë. Edhe me staf është mjaftushëm kapacitetit. Edhe me staf mjaftushëm, po, mjaftushëm, i kemi bërë disa planifikime edhe për trajnime të reja, që dojmë normalisht me i përmirësu edhe me i avancu shërbime tona. Po, e momentalisht, për shembull, më shumë të cilës mundje ka pacientë të shtrirë në klinikë? Me diabet, përsisht, me diabet. Janë më shumë. Tip 2, po. Ndërsa me smundje të tjera hormonale, ka të hospitalizuar? Ma të rralla, janë. Ma të rralla, vinë pastaj të dyta të tiroides, të mbi veshkores, me hirsutizëm, me vezore policistike, të cilat i shtrojmë kur kanë edhe ndo një komplikim tjetër, po që në ambulant janë gjithashtu të shpeshta dhe probleme tjera. Lajmi mirë është që të gjitha pacienta mund të marrin të shërbime falas dhe punon klinika është aty në shërbim të shtetarve ta themi 24 orë, përveç ambulantës që e përmende që është çdo ditë pune nëse s'ka bëj, ashtu është, prej orës 8 më gjithë. Plus kujdestarici në çdo klinikë tjetër 24 orë. Do më thonë mund të marrin shërbim, e mira e mirës është që të referohen nga mjekët familjare se kudo që kontrollohen për simptoma të ndryshme dhe të referohen të vinë në klinikë të marrin shërbime dhe këto shërbime janë të gjitha gratis, mund të vinë nga gjithë Kosova. Gratis paguj diçka pak, diku duket se 4 euro është për shërbim në ambulant, apo janë këto kategorite pas pensionit. Në ambulant, po ta fjallë për klinikë në hospitalizim. Po, edhe aty e bëj një pagesë 20 euro, që në qofë se me ditë pas taj sa ditë i shrytëzojnë, edhe po janë kategoritë që janë pa pagesë. Po edhe kjo 20 euro prapo është krejt, a shumë konsiderohet shujta cilën aty, është qmim të cilin që ka uja e ka për të gjitha shërbimet. Ndërsa pastaj aty kur vinë nuk pagujnë asgjësaj përket ekzaminimeve tjera, absolutisht kur gjohë.
Po, dhe për fund, se jemi gati në fund të bisedës, me pacientat të cilet janë duke u trajtuar me tumor, dhe nuk mund, duhet ta marrin shërbimin me jod, të cilet në thatë që nuk është në Kosovë vende, keni bashkëpunim me vendet fëqinje për t'i dërguar ose referuar pacientet? Ne zakonisht të japim rekomandimin për trajtim e radio jod, ndërsa kolegët ta në njësi nukleare, dhe më thënë me mënyrë zyrtare, dokumentojnë që për momentin nuk i pët këshërbim, edhe kjo është valide për të ambulu, pastaj Ministria e Shëndetësisë me substituim, nuk e di duket se 70 ose ma shumë përqind, që ju jep, ju rimbursan faktikisht këto shërbime që ishtë dasht mi bo Kosova. Po. Ka, në kryesë e Shqipëri ose në Maqedoni, vendet fëqinje. Vendet fëqinje mund të shkojnë dhe të marrin këtë shërbim, dhe pastaj të kthehen. Po, me sa kam dëgju, e pash një kolegë që tash është në pension dhe do të punon në spitalin Amerikan, ata diçka po përgaditen me bo këtë shërbim, po është privat faktikisht. E aty pastaj rimbursimi sigurisht do të jetë. Do të ketë kosto. Doktoresh, para se të ndohemi, pa tjetër që çdo herë marrë edhe një mesazh nga secili mjek që kam studio, në mënyrë që t'i drejtohemi qytetarëve dhe të kenë kujdes, unë çdo herë edhe vetë të them që kontrollat rutinore janë të mirë so ardhur dhe na ndihmojnë të parandalojmë shumë smundje, por të japin mesazh për pacientët me smundje hormonale. Atër mesazhi im është që çdo ndryshim, qoftë në disponim, qoftë në aspektin fizik, ta analizojnë mirë, edhe në qoftë si diçka përputhet me këto sot që kam thënë, sa i përket smundjeve hormonale të drejtohen tek endokrinologu, qoftë përmes referimit nga mjeku familjar, qoftë vetë. Edhe shërbimet cilat ofrohen në qendrën klinike universitare, gjithsesi shërbimet tona të klinikës endokrinologjisë, i përmbushin të gjitha kërkesat e popullatës tonë. Faleminderit shumë që ke qenë sot me neve. Faleminderit shumë edhe njëherë për ftesën. Kënaqësi. Kemi qenë bashkë me doktoreshën Merita Emini Sadiku, drejtoreshe e klinikës endokrinologjike në QKUK, me cilën kemi folur për smundjet hormonale, simptomat e këtyre smundjeve, trajtimin e këtyre smundjeve dhe shumë informacione tjera që janë shumë me rëndësi, duke marrë parasysh që janë shumë të shpeshta dhe sidomos preken më shumë gjininë femrore, por që nuk e anashkalojnë shumica e këtyre smundjeve edhe gjininë maskullore. Ne do të vazhdojmë me pjesë tjera të emisionit.